Një bilban i shkon, e kishin pa feju, e erdhë vakti e martune, po si me kasavet ai të e prit atë martesë. Jo të ke, se ke s'mrrin nusja, kur të merr vesh tash. Kur të mrrin, po. Kur të edhe ke kysmet u martue, hi një dhonër, për neve thujnë, erdeke, u pret që pja nis, nej fjalë nusja heq ajo tu tut, se edhe ajo me behone ky, dikur u bo 12 i natë, se ti thotë, ti fisnike, fol diçka. Edhe ajo shkreta i shkon bilbojk. Çka më fol, tha për për njeri. U shliru ky, u shliru se s'ka kadro që livrit. Dul, tha e qeli dritare, e qiti kryt në dritare. Ai, tha, ishalla se bo Zoti sabat deri në Shëngjergj. Edhe në sonte po as ki mirë që tu deri në Shëngjergj. Po e zhvillojmë nga pak. A për nakë në A shkojme në një ndodhia? Po, sa të dëni. E, vendi juj është që është keni qenë. Valon, faleminderit për ftesën. Të përshëndesim shumë, për zojmë për emisionin. Na kem shahira, tonë kem ndodhi. Edhe, thëmë drejtën, na jem një grup vllezër jem, djalë t'axhës e kem Avni Krasniqin edhe, ka mas kohë, shkojmë një darsëm afër aty të një mekanik. Një Ali Gashi afër neve edhe, mekanik i traktora. Shkojmë ne edhe na e knojna një farë konge Ali Rustemit. Edhe kur vjen aty oda plot burra, mu ma lonë gjithë ka funi Valon. Edhe pja bëjnë, ua, si Ali Gashin, po se bën mo, no, no, ai pe ati, kur të prishet, e bjen. S'ka nevoj. Për traktor. Pa e dhanje. E faleminderit, vazhdojmë. Zemra ju knoftë. Enver Moluka e ki rane shëq. Qyre, të na në atje në Lumbardh, i kem pas do pleq të mirë. E një Hajdar Meta o kon një mushkolajve atje të na, tha ishin, i kish marrë njoni, tha një tri parë kongatara katra. Tha, fol Hajdar, tha, që aty tha ku thojnë dredhza shumë, thojnë me e krojshën e vogël. Na doj me i lonë fjallë, e doj me i knu ka 3-4 kongë, se tonë për kaj po. Jemi ardhë, a që ashtu asë është? Po, ja, tash i herë për më njoftu e bo, ma bëdi se ju më shliru pak. Jo, valloj, na ma të shlirë se jemi, për të se jo më huq këtu në kashtë. E ku mami? A do me të tregu në punën që më ka pa ndodhë në kashtë? A për ki qef më ndru? Unë ullë në jo, kashtë, ti ullë në jo, jo. Jemi konë shku një dasëm, katudët s'doj me përmend. Edhe shkum kënum na ish viti i ri. Shkum e kënum natën e dasmë se murëm nuset njesit e në promje, ku erdhë puna me shku pe i shpije, bre, do ishim me shku e ish ardhë, ai e lypshim zotin e shpis. Ata ishin konë idhnu mashkujt ndër veti, zoti i shpis ish konë shku në grazhd lovë në kashtë. E na i lypshim paret. E ish fijat ke borë, se viti i ri, po ju thom.